Emrat e Bledi Nini dhe Geront Hysi, dy mjekve që humbën jetën për shkak të COVID-19, janë përjetësuar në dy rrugë të ndryshme në Tiranë, pranë Spitalit Shefqet Ndroqi. Në një ceremoni të zhvilluar në Tarracën e Bashkisë, Erjon Velia u shpreh se kjo është një ditë për të kujtuar dy mjekët të cilët kanë frymzuar me punën e tyre. Seti numër 1 i një qyteti janë njerëzit. Nëse Tirana është kjo që është sot, është se ka njerëzit, ka këtë stof njerëzor, këtë fije të padukshme që na janë lidhur njëri me tjetrin, ku Bledi dhe Geri kanë pasur kontribut të jashtëzakonshëm. Unë nuk besoj që ka njerëz që kontribuon më shumë në të zgjaun, në tekstilin e qytetit sesa mjeku, që lidh fijet, që lidh fatet, që shpëton njerëzit. Velia i vlerësoi ndër të tjera punën e vështirë të mjekëve shqiptar, veçanërisht gjatë pandemisë. Bledi Nini, mjeku otorinolaringolog, u nda nga jeta më 25 nëntor të vitit 2020 në kulmin e karrierës së tij në moshën 48 vjeçare, ndërsa Geront Hysi, mjek endokrinolog, humbi jetën disa muaj më vonë në 13 mars të vitit 2021 në moshën 50 vjeçare. Ata të dy u infektuan me COVID-19 gjatë punës së pandërprerë në kohë pandemie në qendrën spitalore universitare Nën Tereza.